Po. Ne gjemi në komunën me Gjorgj Petrovit. Ne si shqiptar që jemi këtu në biznes prej fillimit kur shqiptarët janë marrë në biznes në Gjorgj Petrov. Çdo herë ne kena pas probleme, çdo herë me këta Maqedonës nuk kena kanë të qetë as të mbrojtur nga shteti. Edhe kjo punë u konë edhe ma herët, edhe ma vonë. Ta është kjo, dikunin dëmat une me gati 20 vite këtu mirë në këtë biznisin tonë. 7-8 herë vetëm jenë bënë të antimet e gjamove, vjedheve, plaçkitit e pranave tona, jo vetëm unë, për gjithë edhe tive shokve dhe shqiptarë që janë në Gjorgj Petrov. Çdo herë kena pas tërtur, dhonë dhe neve që me në largu prej Gjorgjës. Mirë po, kur një herë, institucionet tonë, partijë politike, nuk në nga ata Maqedonët, Maqedonët ata e kanë e krinë obligimin e vetë, po një kërë përë për partijë shqiptare, nuk kanë marë asë një hapë që të këtë mund të ndërprejnë, këtë dhonë të e shqiptare të që bërë një Gjorgjë. Edhe kjo vazhdojnë edhe ma të tjerë, se 2001 që ishte atëherë, tëri herë më partij lokali edhe pa të nëpru, jo vetë mund, si se vetë një savi si pranari kësaj prane, por e të gjithë e gjire shqiptarët jënë kanë të ndëmëtuar, po kjo punë, jo edhe këta rreth që janë me fshatrat Krushëpekët, gjithë ta që janë që banën në rreth Gjorgj Petrovit, dhe herë jënë kanë të rezikumë familjet e tine, fëmijët e tine jënë kanë të rezikumë, ndaj Maqedonasit, për çdo send të vogël ata janë hakmerë ndaj nesh, me po si parti politike tonët nuk kanë marë, vetëm janë kanë interesi partive politike tonë, janë kanë interesi vetëm për votë sa ma shumë, edhe kur njerë me ndërmarë, asë njëherë nuk kanë artë në shofin halat në vecin në prezent, se që ka ndohë me në mesin e Gjorgj Petrovit. Këta edhe më të qje, mas 2001-shit, maran ne kanë bënë... Do me thonë për shkatrimin e pronave në Gjorgj Petrov, deri tash as Ali Ameti, as me ndo thot që as kush nuk është interesuar? As një nuk është interesum ose të vinje në vend gjarje, shema, se para një muaj ne kina votu deputetet tonë që kërkojshin e përmes, ngashin e për gjdo shtëpi për me kërku votë, premtimet atine, asë njëherë, asë kushë nuk e orë në vend në gjare këtu të në shofin halët se qka kanë probleme për këta poplit shqiptarë që janë këtu me bizniset. Dhe u bëjo për të gjithë për njëherë partijës që është në pushtet zotri Ali Ametit, se aj vetësh ka hup besimin të shqiptarët, kurse ne ja kina dhanë ati komplet, jo 17, po ja kina dhanë 19 deputet që aj qese maj fort, për kundë razi neve në ndodhë, mas 2001-shit, aj në afundodhë gjithë shqiptarët në gjithë atë politikën e vetë, që nuk merë masa, po këshirin ata është vetëm të ndajnë poset, ku dhe të bëtë minister ose zavez minister të drejtor. Ju bëja apel edhe njerë, që ata të marin të sa ma shpejt këtë problem të ndërpritë, se nuk e di une, nuk është për kjo se dhe sot në ndodhë, po kjo edhe me sigurin se të të vazhdoj edhe ma të qje, po në kësi raste besoj që bin njerit viktim, njerit pa fajshum. Tërsa ata që i këna zgjetë ne, edhe e këna dhanë votën ata trimat e 2001-shit, janë për fotela edhe këshirin se irë me poplën e vetë, se qka bënë Maqedonasën dhe nesh. Nuk e pëllë edhe njerë që të na vinë edhe të na vizitojnë. Jo vetëm kur kanë ata nevojt për vota me arë shpi, edhe na vjen presion se duhet na votoni, që ti mund që të kene sa ma shumë deputet për kërën në razi, ata zëhet për krajnë e kanë pas politike, zotri Ali Ahmeti, aj më të që nga ka prunë në këtë situatë që ne nuk dim se që të bëjmë më të tje. A zjarë fiksit edhe policia atë nata kanë reaguar në kohë, apo janë bunuar? Po, zjarë fiksin, ata janë në edhin shumë e se zjarë fiksit to janë afer, edhe policia 100 metrë rratë me, edhe zjarë fiksit janë 100 metrë. Janë afer lokalit pranës timë ose këti qendrës tërktare ku shqiptarët janë me biznisë shumica në pazar me tezga të shamire ose në këtë qendrë tërktare. Ata ju duhet vetëm një minut
Ma ar e me ndërprej. Mie po kjo nuk kanë intervenu, ata kanë nejt e kanë këshirë ketë rastën edhe zjarfiksit, edhe, edhe policia nuk e kanë pengu këtë rast, por ata i kanë dimu rastit procesit që këtë si vandalizm, që të shkatrohen të gjithë pranat shqiptare të kalën edhe të digjen, rizikohen, por nuk tërsa këtu afer e kam unë një kushi Macedonas, kërë kam pas ata veç përhapet zjarë këtu afer të kushi Macedonas, atëherë kanë reagu që mos të kalët më të bëz damit e këtë Macedonasit. Edhe bëj apel të Parti Shqiptare, jo të rinë e fotele, po të dalin në teren në Gjoqe Petrov, të pinë një kafe, deputete Ermina Mehmeti, që ajo nga në për dërvenin, shpi, votoni, nuk vjen në rastin kur është ne digjmi plaka ipet edhe gjithë Krushopeki, Gërçeci edhe fshatra qira në rrezik rrifen fëmijët atyne për çdo ditë, ajo nuk vjen në rastet e shofen në ku janë më të rrezikum, por rrin në fotelen edhe këshirë prej anës se çka ndodh për me shqiptarët. A e keni ndërmend të investoni sërish këtu apo jeni demoralizuar? Po, unë nuk jam prerë parë që jo vetëm unë edhe qira që jena dëmtum, po më të gjë nuk dim se në ne se çka të bëjmë, se nuk na vetëm bëjnë apel, na japin mesazhe, durim, nuk di se të kur njët me majtë këtë durimin, durimi 2001-shit, durum në 2001-shit, mas 2001-shit, ne kena alam më të rëzikë shumë jetën, të gjithë banorët që mirëmi ne me biznisën Gjoqe Petrovit dhe tjerët, që në rreth me fshatrët Gjoqe Petrovit.